Pe Iliadës të Homerit, e deri te veprat artistike Pablo po Feros, këtë literatura perëndimore është e mbushur me parajykime kundër grave. Tash çfarë më bëm, me fshi Homerin e Shakespeare-in e këtë? Me fshi. Me Shakespeare-in. Jo, vetë pjesën për media, për shkak se disa herë nisi prova nuk e lat me përmbyll. Pra, që po konsideron që mediat po i vun pa, po i promovojnë të njëjtit. Edhe me këtë rast i kanë dhënë edhe fuqi, apo? I është dhënë hapësirë e madhe një pjesë e cila nuk promovon një vlerë. Ne si shoqëri duhet me pas kujdes. Po flasim për media, po flasim për YouTube, po flasim për këtë. Ne si print, sa, do me thonë jem shoqëri, sa po kujdesimi se çka trit jënë duke për cjellë. Mandej, për me hum atë hapsirë, ose me të rjekë, o shumë ma mirë, media ta është përcaktona televizioni, ma si po prit një gjithë qysh me e cekë. Thjesht duhet me kriju diqka, shumë josh se për ata tri, për mos me shku në drejtim. Se kjo dhune, cëla po promovohet, përdorimi i drogës është si diçka një vlerë e cëla sjell diçka mirë, të adoleshen që nuk jënë gjendje me vlerësu. Ne thjesht duhet, si shoqëri, të mendojmë që të promovohen disa vlera cëllat kanë me qenë shumë ma interesante se këto tjera. Nuk mojmë njërë absolutë këto me regullu. Kanë me lonë me caktu qa vlerë. Kush me caktu qa vlerë? Pa, nëse më thu ti se bari është kur gjoha dhe hajde na po folim që është duhet me legalizua dhe të knaq me bari edhe promovojnë dhe cigarja. Cigarja është e keqë sa bari. Se banalizat të falim dhe që shkallë. Kush i përcaktuar? Kush i dhe autoritetet përcaktuar? Janë vlera universale përcaktuar. E kush i ka bari? Ska lidhe, më rëndësi janë shështë në ndërë. Jo, është menim vlera që është e vlerë. Po, në është atër të kimi saktu që ato vlera. Familja për i dy po së krend. Skime për për. Familja dhe shka që. Jo, ndryshe i kuptëm. Ndryshe i kuptëm. Visari përcaktimin e vlerave. Kër ka bëj me famit e ti. Së shtë thonë me që.